Mos e përzini Kesin këto muhabete mo. Jo, jo, Se ti e me dorë dhe s'do. O zemra, nuk e kam shifar, unë isha kështu. Le çun e ujt bëj lojën. erdhën këtu Le dhe çun e po ujt bëj flisnin lojën, se e ke mua. penalizu. Po më flisni O- mua, o Flori, o- a ishe këtu apo O jo? thuja që të A dua, ishe këtu apo o jo? thuaja që Isha të dua, këtu. o mos ja Kisha thuj. pikën e lidhjes me muhabetin. Sepse- Po e dëgjoj Ai- emrin tim të përmendej dhe nuk po flisja. Qa po thua? Mos i jep muhabet atë. Po Mos i jep zemra muhabet. erdhën këtu doni Mos i jep përgjigje. muhabet. Po të them dhe një herë, ishe këtu po U them përmendin vje emrin keq ti tim. ma merr për O keq. zemra, po them dhe një herë, dëgjoj deri në Ha, fund. ha. Isha këtu e dëgjova emrin tim të përmendej dhe nuk reagova. Bravo. Qa doni mos bëj? Skip. Po s'ke pra po i Mos u bëj. merr. Po kur më vjen këtu përpara dhe më thot më jep një shpjegim, merr. më fal. Kur më vjen këtu dhe më thot më jep një shpjegim, çfarë do të bëj unë? Mos u merr, edhe Çfarë Dina. do të bëj? O, o leje këtë muhabet, ose ndajni, o ndajni emri. Mos i jep muhabet o vlla, pse i jep muhabet robe? Çfarë sqarime që keni sqaruar 10 herë? Po normal që do të sqarime se është. Vazhdo. A di çfarë halli? S'jam duke bërë Atë asgjë. se le me lujt o vlla. Nuk jam Atë duke se le bërë me lujt. asgjë. Ke vetë s'po lujt. Isha në qef tim dhe vinë dhe më kërkojnë sqarime. Ta qefi, ta qefi, duke, duke i aku gjithë vesh në vesh. Po ankohem unë. O, ka mundësi më bërë më jo, më që gjithë, se na qa trafin, që gjithë. Këtu s'janë Terezi o Se vlla, na janë bën. këtu as janë këtu. O, bisha, ka mundësi, o, Lela, a ka mundësi lekët tem. Unë, unë se kam hap, pse merresh me mua? Kejsi, pse merresh me Tema mua? pa fund me u zonë. Kejsi, mos u merr Se me qa ju mua. duhet jeta Mos u ime dhe merr me këtyre dy mua. gocave juve? Ke- E keni sjell Moral. këtu, e keni sjell këtu, e keni sjell këtu. O Kejsi, je i vetmi Okej, po ndoshta ke-